Gjermania aktivizon fazën e dytë të planit të saj të emergjencës për furnizimet me gaz natyror, duke thënë se vendi përballet me një krizë dhe duke paralajmëruar se objektivat e magazinimit për dimër janë në rrezik për shkak të paksimit të dërgesave nga Rusia. Ditët e fundit, Gjermania njoftoi se do të përpiqet të kompensoj përdorimin e gazit natyror duke rritur djegjen e qymyrit, një lëndjekse fosile mundotse, një veprim që ka shqetësuar ambientalistët. Jemi në një konfrontim ekonomik me Rusinë. Gazi, energjia po përdoren si armë kundër Gjermanisë, u shpreh Robert Habeck, ministri i ekonomisë në Gjermani. Grupi rus Gazprom fajsoi rënien për 60% të dërgesave të gazit në Gjermani nëpërmjet Nord Stream 2 për një problem teknik. Por qeveria gjermane thotë se është një vendim politik që synon të ndikojë në përplasje midis Moskës dhe vendeve perëndimore për luftën në Ukrainë. Ky shkurtim i furnizimeve me gaz natyror ka patur një ndikim të madh në disa vende evropiane, veçanërisht në Gjermani, Itali dhe Francë.